Përveç festës së 1 qershori, Dea dhe Eva festojnë ditëlindjen e 12. Vitin e shkuar nuk kanë pasur mundësi të festojnë për shkak të kufizimeve të pandemisë. Ky fillim qershori gjen më të lumtura dhe madje më me energji për shkollën dhe argëtimet në shoqëri. Ishim shumë të stresuar gjatë karantinës, shkollë, duke u zënë, pa tjetër. Pastaj neve 1 qershorin këtë vit e kemi kaluar akoma më mirë, sepse ne kemi 10 ditëlindje në 1 qershor. Vitin e kaluar ka qenë pak vit më i vështirë, se duke qenë dhe vit shumë që personat kanë pasur dhe shumë vështirësi, mendojmë se vjet kemi qenë shumë të stresuara dhe ky vit ka qenë më që ne të shprehim mendimin tonë nëpërmjet artit. Pra kemi zhvilluar më shumë koncerte se sa vjet. Mungesën e aktivitetit fëmijët e kanë ndjerë për gjatë gjithë vitit. Thonë se kanë qenë të kufizuar nga lëvizjet e shumta duke mos ndjekur një përditshmëri normale. Sot është shumë herë më mirë, sepse një qershorin e vjetër ka qenë dhe karantina dhe ne nuk kemi mundur që të festojmë. Vitin e kaluar faktikisht nuk e festova, pasi siç e dhe vetë që ishte edhe pandemia, por që këtë vit bie pak më ndryshe. Vjet nuk si ishte dhe aq bukur, më mirë është tani sepse është edhe ditë e bukur, të gjithë fëmijët janë shumë të gëzuar. Një qershor i vjetër nuk është se kemi festuar edhe aq shumë, nga që ka qenë virusi, ndërsa tani do është më mirë nga që shtapur dhe vend. Mërzitjen dhe ndikimin psikologjik tek fëmijët e kanë ndier edhe prindrit. Thonë se një vit pandemie ishte i vështirë, teksa shpresojnë në ditë më të mira. Momentalisht fëmijët janë më të lirë, mendoj unë, domethënë që nuk është si më përpara. Gjithë ditën në shtëpi, 2 orë në shkollë që kanë qenë, nga 2 orë kanë pasur shkollë. Por tani me lehtësimin e masave, besoni se mund të jenë më të lumtur që mund dalin në aktivitete ndryshme. Po. E kanë shprehur mërzinë e tyre gjatë kohës pandemisë? Patjetër, kanë ndikuar shumë psikologjikisht. E kanë shprehur me mërzimin, stres, ato tjetrën e kam çik më të madhe. Edhe ajo e ndjen më shumë, se kjo e vogla jo. Gjatë ditës fëmijët patën mundësi të shijojnë aktivitetet në qendër të qytetit si dhe pranë teatrit të kukullave.